Përshëndetje teleshikues të nderuar dhe mirë se erdhët në këtë edicion të shkurtër informativ lajmësh në televizionin Globi. 40-vjeçari S.A. nga fshati Padalishti Gostivari sot në mëngjes ka humbur jetën e tij në një aksident komunikacioni në rrugën lokale Gostivar fshati Gradec. Nga policia theksojnë se S.A. duke drejtuar veturën e tij Peugeot 306 ka dalë nga rruga dhe është përplasur në një mur të metalit të kopshtit të një shtëpie. Nga lëndimet e marra personi në fjalë ka vdekur në vendin e aksidentit. Rahje masive midis nxënësve shqiptar dhe atyre maqedonas të shkollave të mesme ka ndodhur mbrëm në Shkup. Rahja ka ndodhur në bulevardin Brigada e 3 maqedonase, ku janë përleshur nxënës maqedonase dhe shqiptar. Siç mësohet, incidenti është nxitur nga nxënës dhe huligan maqedonas, të cilët kanë sulmuar nxënësit e shqiptar që mësojnë në shkollën e mesme Vlado Tasevski. Ministria e Brendshme e Maqedonisë ka nisur një operacion të ri arrestimesh, ku mes tyre është edhe një funksionar i opozitës maqedonase për keqpërdorime dhe manipulime financiare përmes një kompanie të privatizuar dhe që ishte në proces të likuidimit. Bëhet fjalë për kompaninë Mashinopromet, e cila ishte në procedurë të paralikuidimit. Kryeministri dhe kryetari i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski ka paralajmëruar 300 punësime të reja për persona me nevoja të posaçme në sektorin shtetëror dhe publik. Ai në tribunën e mbajtur në Struk deklaroi se qeveria do të vazhdojë të kujdeset për kategoritë sociale dhe mbetet e angazhuar në zbatimin e reformave. Një pasqyrë e përzierë me evidentimin e disa përmirësimeve, por me shumë pika të zeza, është edhe këtë vit raporti vjetor i progresit për Kosovën, të cilën e kanë përpiluar në Komisionin Evropian e që do të miratohet dhe do të bëhet publik nga Kolegji i Komisionerve në takimin e rregullt më 16 tetor në Bruxelles. Statusi i vendit kandidat është i pasigurt për Shqipërinë. Shtetet motor të Bashkimit Evropian si Franca dhe Gjermania, të cilave u bashkohet edhe Britania e Madhe, nuk janë të bindura aktualisht se Shqipëria ka dhënë prova të mjaftueshme për ta merituar këtë status. Burimet e Këshillit të Ministrave bën të ditur për ABC News se kjo vjen për shkak të mungesës së seriozitetit dhe pjekurisë së klasës politike shqiptare. Kryeministri Libian Ali Zeidan është rrëmbyer nga persona të armatosur në një hotel në kryeqytetin Tripoli. Detajet e incidentit janë ende të paqarta, por disa burime thonë se ai u arrestua nga një njësi e departamentit të antikrimit, ndërsa të tjera thonë se ai është marrë peng. Numri i të vdekurve nga përmbytja e anijes së refugjatëve pranë ishullit italian të Lampedusës ka arritur në 300 e di. Incidenti ka ndodhur më 3 tetor dhe qytetësit vazhdojnë të kërkojnë në trupat. Viktimat përfshin 310 burra, 83 gra dhe 9 fëmijë. Motin në Maqedoni si pas paralajmërimeve të sinoptikanëve do të jetë ingrohtë dhe me diell. Temperatura me ullët e ditës do të arrijë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa ajo me lartë e ditës në 24 gradë Celsius. Kjo është gjithçka përgatitur për këtë edicion të shkurtër informativ lajmesh. Ju faleminderit për ndjekjen, shihemi edicioneve tjera.